Allahun e falemndrojmë dhe prej ti falje dhe rahmet kërkojmë. Prej Allahut kërkojmë rahmetin e ti, se kemi nevojë vazhdimisht për rahmetin e ti, Allah na baft rahmet neve në këtë dynja dhe në ahiret. Allah me rahmetin e ti na fut në xhennet ja rabbel alamin. Prej Allahut kërkojmë udhëzim, prej Allahut kërkojmë furnizim, prej Allahut kërkojmë shëndet, prej Allahut kërkojmë tauba dhe istighfar që Allahut na fal neve dhe gjithë besimtarëve dhe të na jep përfundim të mirë. Salat dhe selam i dërgojmë pejgamberit Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e Islamit deri në ditën e Kiametit. Besimtarët nderuar, në adhurim ka prioritete dhe privilegje. Pa dyshim se namazi është më i rëndësishëm se sa disa adhurime tjera. E para namazit është kuptimi i besimit në Allah, në njëshmërinë e Zotit që besojmë. Dhe këto janë dy fundamente që dëshmojmë në besimin në Allah e realizojmë me të falirit e namazit. Dhe vazhdojmë gjithë urnat e Zotit që fletë Zotin Kur'an dhe na urnon Zotin Kur'an për me kry ndo një obligim, aja ka pesh dhe shpërblim të Zotit. Prandaj, ata që i shpërblim, Zoti janë ata njerëz të cilët e kryjnë obligimin karshi Allahut dhe largohen ndaj harameve. Pasi ne folëm që dy javë për kërkimin e diturisë dhe vlerën e saj, dhe njerëzit thojnë pleqt ku dhe më dhomi shkon gjuha. Edhe njerëzit mirën ma qka e dojnë mësë shumëti. Atëherë, cila është ma prioritare? Dituria apo pasuria? Atëherë përgjegjën dhe ta japim në përmet fjalëve të një burrit të madhë, Hazreti Alijes radiallahu anhu, i cili është pytë, thot cila është ma superiore, cila është ma e rëndësishme, dituria apo pasuria. Pa e zgjatë ma shumë, dhe të shkojmë fjalët e burrit të madhë, Hazreti Alijes radiallahu anhu, i cili ka thonë, se dituria është trashigimi virathe, trashigimi e pengamberve të Allahut, se Muhammedi a.s. nuk kalan pasuri, ndërsa pasuria është e trashëguar prej firaunëve. E dyta, dyturia thotë të mbronë ty, ndërsa pasuria nuk mund të të mbronë ty, asë që mbronë vetë vetion, kështu që ti duesh mu marrë me ta e fiton edhe e runë, ndërsa dyturia të mbronë ty. E treta, dyturia është më e vlefshme se i dituri ka shumë shokë, ndërsa pasanikët kanë shumë armiq, edhe hecin me bodyguarda dhe ruën, sidomos ata që e kanë fituar me haram. Ai ka edhe mal, po du të mi pas edhe 10 vetë për me rujt ata, edhe ai është rob i pasurijës, ndërsa i dituri nuk ka nevoj dikush me rujt ata. Pse? Se dituria e mbron njerion, jo pasuria e mbron njerion. Dituria rritet edhe nëse shpërndahet, ndërsa pasuria nga ky akt zvoglohet, përveç ata që japin zeqat dhe sadaka. Prandaj njerëzit që e shpenzojnë për vetvete, që nuk e ka gajlin e halalit dhe haramit, e ka gajlin vetëm të numrave, jo të diturijës, ati i paksohet, ndërsa njeriu i cili miret me dituri, i shtohet dituria. Dituria është më e mirë sepse ajo nuk mund të vjedhet. Sot shakimi vjedh të diturit. Diturien, meselet, shkencën, jo. Hamofila, biznesmeni i kanë hi. Tamam e din kur shkon darsën, mja vjedh kasa kacën e ti, ose shpijën e ti, ose fabrikën e ti, ose dyqanin e ti. Edhe këto vjedhje ndodhin të fukaras, kërkush nuk i ka shku me vjedhë dikush. Përshkojnë të njerë që kanë pasuri. Prandaj, vlera e diturisë është më e madhe se sa pasuria, përshkak se ti duhet, pasuria mund të vidhet, ndërsa dituria jo. Dituria është më e mirë, sepse ajo është e pa kufishme, nuk ka kufi, ndërsa pasuria është e kufishme dhe duhet me mbajt atë në llogari, e na përkaca e me rujt ashtu me radhë. Dhe dituria është më e mirë sepse ajo ta ndriçon mendjen, ndërsa disa zenginave pasuria ja ka çorrodit mendjen dhe zemrën. Ja ka çorrodit zemrën dhe mendjen, pse? Sa ai mendon se ka më bë të lumtur, ndërsa i mbor rob dhe argat të numrave dhe të mallit. Dhe dituria është më e mirë sepse ajo e nxit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do të nëpërmjet diturisë i afrohesh ata që e tha më herët, i afrohesh adhurimit të Allahut, ndërsa dynjaja është fitnë dhe të largon nga adhurimi i Zotit. E lusim Allahun e madh që neve dhe juve Allahut na ban prioritet diturien, për diturien ndaj madhit Zotit, pastaj ndaj pejgamberit alayhis salam, pastaj ndaj shkencave të ndryshëm, të jemi të dishëm,
ta ngritim këtë vlerë të shoqërisë tonë me këtë vlerë të madhe, hynore që Allahu i madh në Kur'anin famëlar ka thonë, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Lexojmë emrin e kujna? Në emër të Allahut, Zotit i cili të krijoi. Elusim Allahun e madh që ne të furnizohemi me dituri, fëmijët e tanë të furnizojnë me dituri, ta ndriçojmë zemrën dhe mendjen dhe shpirtin ton, dynjan dhe vorrin ton, dhe urën e siratit dhe ftyrën kur dalim para madhnisë Allahut. E kulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwa tawwabur rahim.